është bërë publike, institucional, zote... dje është bërë publike, një thirrje e qeverisë Shtetit Bashkuarit Amerikës drejtuar udhëzve shqiptar përmes ambasadores përmes ambasador po patjetër më përfshirë dhe Partia Socialiste. Po jo më jo pa patjetër më patjetër përfshirë dhe Partia Socialiste. Përfshirë dhe Partia Socialiste përmes ambasadores Shtetit Bashkuarit Amerikës. Po. Një kërkesë, një thirrje shumë e drejtë. Unë besoj që po është e pamjaftueshme. Ajo që mua më shqetëson është kontakti me botën e krimit që vazhdon. Nga njëra anë i dëgjoj të dy, të tre, të katër, ca janë, Sali Berishën, Lulzim Bashën, Ilir Meta, Monika Kryemani, që flasin për këtë gjë. Po nga lëvizja ime në teritor, shikoj që po kontaktojnë me njerëz botës krimit. Po kontaktojnë me ata që quhen të fortë. Kush po kontaktojnë? Unë se kam pasur nevojën kur, nuk e kam pasur nevojën kur. As kur kam qenë deputet Poliçan, as kur kam qenë deputet Muznov, as në Berat, as në Çelepie, as kërkund, as tani, në Divjak e në Lushnje. Se kam pas nevojnë t'i kemë ta, në kra. Pse? Kush bëm punën për ditë? Në kontakt me popullin, i shërben njerëzve, ju hap telefonin. Se keni patur ju, po ka qenë një akuzë, është bërë Partisë Socialiste. Më falë pra më falë, se kam patur. Po ku do ku lëvizin këta personaje, që janë udhëzë të rëndësishëm, të opozitës sot, apo të partive politike që do konkurojnë nesër në zgjedhje. Shikoj që entourazhi i tyre janë pisa, janë horra, rrugësh. Njerëz që unë i kam ndjek nga pas. Sepse lëviznin me fes me para në zgjedhjet e 2017-s. Janë rishfaqur po prapë në Lushnjë. Rreth e qarë këtyre udhëzve politik. Banditë rrugësh. Janë kontaktuar nga këta njerëz dhe kontaktohen publikisht në ambientin publik. Sepse ky lloj kontakti duhet, ky lloj takimi ju vlen. Që të tjerët shikojnë se kush është miku, kush është shoku. Në atë lagje ku duhet votuar e tjerë më rap. Kjo më shqetëson mua. Lidhet opozitës dhe presidentin e Republikës. Dhe natyrisht, kjo më bën që të kërkoj. Kjo më bën që të kërkoj. Shumë fort që policia e shtetit bëj detyrën përkundrejt kontingjentit kriminal që ble vota. Përkundrejt kontingjentit kriminal që intimidon votuesit dhe ndikon votuesit përmes pushteteve që kanë një territor të caktuar atje për të kthyer në vota në favor të njërit e tjetrit. Ju po thoni që këto kontakte kanë funksion zgjedhjet e vitit të ardhshëm? Po patjetër, për çfarë po i takojnë tani në Fier? Për çfarë po i takojnë tani në Lushnjë? Për çfarë po i takojnë tani në Kruj? Për çfarë po i takojnë tani në Lezhë? Dhe janë personazhe tipike që ditën i kanë për foltoret e partive duke folur kundër krimit dhe në darkë i kanë duke pirë me ta për tavolinën.